Në marginat e konferences e ziguris në mënyt të Gjermanis, Krej Ministri Macedonisë e Veriut Dimitar Kovacevski është takuar me përfaqësuesin e Bashkimit Evropian për Balkanin përëndimor, Morislav Lajçak. Si që bëjnë të ditur nga shërbimi qeveritar, kras bisedës për procesin eurointegruës të Macedonisë e Veriut, në takim është biseduar edhe për bashkëpunimin rajonal, iniciativën Balkani Hapur dhe dialogun kosovë serbi në kontekst rajonal. Kryeministri Ministri Kovacevski potencoj se Macedonia e Veriut i mbështet të gjitha format e dialogu në dërmjet Beogradit dhe Prishtinës, kurse shpreu mbështetje për sovranitetin dhe integritetin teritorial për stabilitet dhe siguri në Bosnjë Hercegovin, në përputhje me marveshjën e paqës të Dejtonit, thuet në kumtesën e qiviris. Gjithashtu gjatë akimit të Kërë të Macedonia e Veriut me Miroslav Lajçak, ku mori pjesë edhe zëvëndes Kërë Ministri për qështje Evropiane Bojan Maricic, Kovacevski informoj Lajçakun për aktivitetet e përbashkëta me Kryeministrin Bulgar Kirill Petkov për intensifikimin e bashkëpunimit dy palesh dhe punën e pes grupeve punuese. Përfacuesi i bëjës Miroslav Lajçak, ka mbështetur fuqishim integrimin e Macedonis në B.E. dhe e vlerësoj vendin ton si partner të besueshëm të Unionit. Lajqak u shprej gjithashtu i kënachin me përpjeket e deritanishme dhe i vlerësoj ato si një kontribut të rëndësishëm në vendimin për fundimtarë për miratimin e kornizës negociative dhe saktimin e konferenës së parën të qeveritare në mandatin e Republikës së Fransës si Presidente e Këshillit Evropian.